Greqia është tashmë një ishull stabiliteti dhe bisedimet për Brexit apo largimin e Greqisë nga Eurozona janë zhvendësuar nga Greqoveri ose rimëkëmbja për vendin. Samaras foli për perspektivën e investimeve të huaja dhe tha se qeveria e tij po ndërmerr reforma afatgjata siç është lufta ndaj evazionit fiskal. Ndonse Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikojnë se ekonomia greke do të tkurret me 4.2% deri vitin e ardhshëm. Samaras tha se tkurrja do të jetë më e vogël nga çmendohet. Për kryeministrin, Greqia e ka përmbushur rolin e saj për të reduktuar deficitin buxhetor dhe kreditorët e vendit duhet të vazhdojnë të lehtësojnë pengesat për borxhin. Kryeministri sulmoi gjatë fjalimit edhe Sirizan dhe Agimin e Art, mes të cilave hoqi paralele. Duke u referuar dy forcave politike, ai tha se Siriza dhe Agimi i Art janë dy skajet që ndajnë Greqinë, që nuk votojnë asnjë reformë dhe mbeten të kapur në të kaluarën, por asnjë prej tyre nuk do të qeverisë. Vendi ka kthyer një faqe të re, deklaroi kryeministri. Ai dha fund fjalimit në një stil patriotik duke thënë se 5 ose 6 vjet sfida nuk mund të fshin historinë e lavdishme 3000 vjeçare të Greqisë.